Të dashur qytetar, a doni një Prishtinë ndryshe? A doni një Prishtinë evropiane e cila do të zgjidhë problemet e qytetarëve në mënyrë të përhershme? Unë kam zgjidhje dhe në vazhdim juftoj ta ndiqni vizionin tim për Prishtinën. Në pjesën e lartë të lagjës Mat, në afërsi të pallatit të drejtësisë, në sipërfaqe prej 42 hektarë, në hapsirën adekuate që i përgjigjet kushteve akademike, moderne dhe të sigurisë, do të ndërtohet kampusi universitar Hasan Prishtina, universiteti ndërtuar me standardet më të larta evropiane, i shtrirë në 220.000 metra katror, i përshtatshëm për të pranuar deri në 100.000 student me 2 metra katror hapsirë për çdo student, i pajisur me të gjitha mjetet bashkohore për studim cilësor, me inventarin më modern, me sala të pajisura me teknologjinë e fundit për ndjekjen e ligjëratave, me kabinete, laboratore, teknologji informative, biblioteka fizike dhe digitale, si me gjitha pajisjet që e bëjnë një universitet bashkohor. Me konvikte moderne që siguron banimin e mbi 10.000 studentëve, me shumë hapësira të gjelbëruara dhe këndin për sport dhe rekreacion. Shëtitore relaksuese në atriumin madhështor brenda kampusit universitar. Çmimi i implementimit të këtij projekti është 143 milion euro. Prandaj, është formuar një ekipe specializuar në inxhinieringun financiar e cila ka krijuar idenë financimit që do të realizohej me ardhin në krye të komunës së Zotit Selim Pacog. Dhe ky projekt do të ndërtohet pa e prekur buxhetin e komunës së Prishtinës. Kosova është shteti më i ri me popullatën më të re ku mbizotron diversiteti etnik dhe tolerancën ndërfetare. Prishtina është zemra e saj. Vizioni për një Prishtinë metropolitane, për një Prishtinë funksionale, implementohet me anë të projektit vendodhja të cilit është në qendër të Prishtinës administrative. Kjo qendër është lehtësisht e arritshme nga tri rrugët kryesorë, rruga George Bush, Agim Ramadani dhe bulevardi Bill Clinton. Qendra pamure synon promovimin e vlerave për të cilat Prishtina dhe qytetarët e saj shquhen. Rigjenerimi i hapësirës së tanishme do të përfshi objektin e bibliotekës kombëtare, objektin e papërfunduar të besimit ortodoks duke restauruar dhe funksionalizuar ato në funksionalitetin e tyre të plot, e ku do të ndërlidhet edhe katedrali. Për t'i dhënë më shumë kuptim qendrës multikulturore dhe traditës e tolerancës ndërfetare në këtë qendër, do të ndërtohet objekti i kultit musliman. Ky objekt do të jetë një kryevepër arkitektonike dhe moderne, pos tjerash do të jetë edhe atraksion turistik për shkak të dizajnit të tij modern. Do të ndërtohet parking nëntokësor me hapësirë për 6.000 makina. Parkingu është i qasëshëm nga të tri rrugët kryesore që e rrëthojnë. Një parking i tillë në zemër të qytetit për 6.000 makina paraqet edhe zgjidhjen fundamentale për problemin e mbingarkesës së trafikut në qytet. Parkingu për 6.000 makina do të krijojë të hyra ditore në vlerë prej 50.000 eurosh dhe nga të hyrat e këtij parkingu, vetëm buxheti i komunës do të pasurohet për 7.2 milion euro në vit. Në kuadër të qendrës multikulturore do të ndërtohet edhe sala multifunksionale City Hall, e cila është një auditorium me kapacitet prej 3.000 vendeve. Ajo do të shërbej si qendër e shfaqjeve kinematografike, koncerteve muzikore, kongreseve, festivaleve të ndryshme dhe ekspozita. Në këtë auditorium përfshihet sala multifunksionale me kapacitet për 2200 vende. Ka të integruar në vete edhe 18 sala të tjera që do të shërbejnë për takime ose aktivitete të ndryshme së bashku me dy sala shtesë që kanë kapacitet prej 400 vende secili. Përveç shfaqeve për përdorime të rëndomta,
Këto sala do të jenë të pajisura edhe me karakteristika teknike dhe akustike për përdorim si sale baletit dhe operas, derisa të ndërtohet objekti i operas dhe baletit. Në kuadër të qendrës do të jetë edhe një amfiteatr me 500 vende. Qendra multikulturore do të ketë parqe të ndryshme, hapësira për këmësor dhe shëtitore që shërbejnë si lidhje në mes objekteve për shëtitje, vend takime, defrim e atrakcione tjera. Në pjesën e sipërme, përveç zonave të gjelbërta, shëtitoreve dhe amfiteatrove të hapura, do të ndërtohen edhe këto objekte vitale. Hapësira tregtare prej 200.000 metrave katror, qendër komerciale me brende të ndryshme, hapësira artizanale, rekreative dhe biznesore. Kjo qendër do të shërbej si pikë referuese për takimin e qytetarve, hapësire pushimit, relaksimit e po ashtu edhe si hapësire zhvillimit e veprimtarive ekonomike. Në përmjet së cilës do të krijohen vende të reja zejtare, komerciale dhe kreative të punës, të gjitha këto pa u larguar fare nga qendra e qytetit. Këtë qendër e bëjnë atraktive dhe funksionale rrugicat kreative dhe eskalatorët që do të mundsojnë qasje të lehtë për këmësor, parqe me një ambient të këndshëm dhe urban për çdo qytetar. Për 3 vite, kjo hapësirë do të gjeneroj 360 milion euro neto për komunën, para të cilat do të shërbejnë për paranë e shpenzuar gjatë ngritjes së kampusit universitar, si dhe përfundimin e projekteve të tjera si shkolla, qendra rinore dhe shpenzime tjera që janë të nevojshme për ngritjen e standardeve të jetës së qytetarëve. Qendra mediatike, pjesë e World Trade Center, përmban hapësirat mediatike, sallat të ekspoziturave, sallat të konferencave, pjesën gastronomike dhe pjesën tjetër rezidenciale. Pjesa mediatike do t'i vëhet falas në dispozicion medjave kosovare. Kulla mediatike do të jetë simbol i qytetit të Prishtinës, ndërtimi i së cilës do të vetë financohet dhe do të vetë mirëmbahet. Shtëpia e pleqshve dhe qendra ditore për përkujdesin e të moshuarve, e cila përmban objekte të asistencës medicinale, objekte kulturore dhe rekreative. Kjo qendër do t'ju lihet falas kësaj kategorie të shoqërisë. Qendra pamure do të realizohet gjatë mandatit të parë, duke i lënë përparësi absolute përfundimit të gjitha punëve të kampusit universitar që ky i fundit do të ndërtohet për 2 vitet e para të mandatit. Në anën tjetër të qytetit, në rajonin e Bërnicës, është paraparë që në mandatin e parë të filloj dhe të përfundoj ndërtimi i stadiumit të ri të Prishtinës. Ndërtimi i stadiumit kombëtar të Kosovës është një ngjarje historike, me gjithë infrastrukturën përkatëse, profesionale që përfshin dhe akademinë e sportit dhe infrastrukturën për rreth si hapsirat komerciale, hoteliere, rekreative e të tjerë. Edhe ky stadium do të ndërtohet me burime vetanake të komunës që do të gjenerohen nëpërmjet projekteve të partneritetit publiko-privat, siç i pam edhe më lart. Kostoja këtij stadiumi do të kushtojë rreth 60 milion euro. E përsërisim, hallët e qytetarëve nuk zgjidhen pa implementimin e projekteve të mëdha. Krejt kjo që ka u tha dhe u pa, janë projekte që kanë logjikën e vetë të implementimit dhe burimeve financiare. Është përkryer objekti ideor dhe në një kohë të shkurtër si bazë projekteve ekzekutive, është përkryer inxhinieringu financiar që mundëson implementimin e tyre pa u varur prej askujt. Pra, nevojitet vetëm vullneti juaj të dashur qytetarë. AKR, suksesin e bazon vetëm në vepra.
Të dashur qytetar, unë kam vullnetin, e kam motivin, eksperiencen, dhe zotohem se gjatë mandatit tim 4 vjeqar do të realizoj të gjitha premtimet e mija. Pa implementimin e projekteve të mëdhon, nuk zgjidhen problemet e qytetarve. Prandaj, ju qytetar që vërtet e doni ndryshimin, juftoj të përkrahni vizionin tim dhe së bashku të ndryshojmë Prishtinën.